para se të kthehet po jap shenjë se ka do të bie me bicikletën e ti. Vetë zbatimet të rregullave këta nxënës po bëjnë edhe garë në ngasjen e bicikletave. E garat republikane në Prishtinë po mbahen nga Ministria e Arsimit, Kolegji Tempulli e Asociacioni Kosovari i Motorizimit. Ministria e Arsimit ka një marrëveshje nga 2013, nëse nuk gaboj, kështu sepse numrat nuk i kanë fortaluar mirë, por megjithatë kjo marrëveshje ende nuk është futur në orarët e aktiviteteve të tilla të Ministrisë së Arsimit. Kjo ministri ka përzgjedhur 12 shkolla që ta mbajnë këtë aktivitet, çka për Ministrinë e Infrastrukturës është e dobishme për sigurinë në rrugë. Ministria e Infrastrukturës gjithmonë ka pasur në vazhdim vetë të politikave për zakonisht për projekte të projekteve kreative, siç edhe tempulli në këtë vit i ka të realizuar. Një nga pikat kyçe në sigurinë rrugore është edhe arsimi, po vjen shumë mirë që kemi të involvuar jashtëzakonisht shumë tri në këtë aktivitet. Dhe normalisht që mund do të jem pak sa i shkurtër, Ministria e Infrastrukturës do të përkrahë gjithçka që është në nevojë dhe në interes. Mësimet e ngasjes së biçikletave nëpër rrugë po shihen shumë të dobishme edhe nga ata që mbajnë rendin dhe sigurinë. Policia e Kosovës është gazetë thuajse në të gjitha shkollat ku ne konsiderojmë në vendet ku mund të ketë trafik më të dendur, apo ku ke numër më të madh të aksidenteve, dhe po ashtu do të bën ligjërimin e këto shkolla, po ashtu edhe pjesën praktike të tyre, qoftë në kalimin e rrugës, apo në vendet urbane, apo lokale ku trafiku rregullohet me sinalizim, apo me semafor. E Muhammed Krasniqi nga Kolegji Tempulli thotë se gara siguria në rrugë do të mbahet gjatë gjithë javës. Ky galimi sotëm do të bëhet në edicionin 7 televizës shkollore Siguria në rrugë e zhvillohet barabarsisht me gjithë aktivitetet tjera për gjatë gjithë javës që jemi të zhvilluar në kuadër të javës globale për sigurinë në rrugë. Përveç garave me bicikleta në agjendën e këtij manifestimi, janë paraprak edhe aktivitete të tjera në mbështetjen e javës së 5 për siguri globale rrugore të Kombeve të Bashkuara.